Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, delegacioni BE-s, ambasadori ose BE-s dhe ai i Gjermanisë në Tiranë përshëndetën një zëri zgjedhjen e dy anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. SBA vëren se organet e reja të pavarura të gjyqësorit kanë punuar fort për të përmbushur vullnetin e popullit. Votimi i sotëm i parlamentit çon Shqipërinë përpara në ringritjen e gjykatës kushtetuese, një organ jetësor për llogaridhënien dhe ekuilibrat demokratike. Shtetet e Bashkuara mbeten të përkushtuara për të mbështetur ngritjen e një sistemi gjyqësor të pavarur dhe të ndershëm në Shqipëri. Edhe delegacioni Bashkimit Evropian në Tiranë në një reagim në Twitter shprehet se gjykata duhet të jetë funksionale sa më shpejt të jetë e mundur. Ne mirëpresim këtë vendim dhe presim gjithashtu krijimin e një gjykate funksionale sa më shpejt që të jetë e mundur. Zbatimi i reformës në drejtësi vazhdon dhe është thelbësor për Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Ambasadori i SBE-s, Bernd Borchardt, u shpreh se për të pasur një sistem drejtësie të sakt, duhet ende punë. Të gjithë e dim ndryshimin të cilit po nënshtrohet sistemi drejtësisë në Shqipëri. Vettingu i punonjësve të drejtësisë vijon, ndërsa gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë me shpresë do jenë funksionale së shpejti. Do ngrihen organet e reja kundër korrupsionit, si SPAKU. Këto përpjekje janë reforma të domosdoshme për të forcuar gjyqësorin shqiptar dhe për të rritur besimin e qytetarëve në sistemin e gjykatave. Ndërsa ambasadori gjerman Peter Zingraf shkruan se në rrugën drejt një gjykate kushtetuese funksionale, është e rëndësishme që të gjithë aktorët të marrin përgjegjësitë e tyre.